balerini i teatrit të operës dhe baletit të Athinës shqiptari Danilo Zeka, ëndra e një nate vere, i përmbushi dëshirën që të kërcente në vendin e tij në Shqipëri, pas 16 vitesh mungesë. Pas rolit të princit, që u prit mjaft mirë në Tiranë, një tjetër rol i rëndësishëm e pret ai i Chopinit në teatrin e Athinës. Tani na pret Chopin. Chopin in Love. Një koreografia Yannick Bokin. Koreograf shumë i mirë ndëgjuar. Jo vetëm në Francë, por të gjithë botën. Unë kam rolin e Chopinit. Emocionet paradaljes në skenë për të janë të mëdha, më pas bëhet zoti skenës. Emocionet janë gjithmonë më të mëdha sigurisht kur pret që dalësh në skenë. Kjo është emocioni më i madh i një artisti, një balerini. Kur e prek skenën, pastaj harron gjithçka, është roli dhe e jeton ëndrrën. Pjesët e Shakespeare-it e joshin së tepërme. Sigurisht këto, si thatë ju, kryesorja është njëra nga këto është dhe Romeo dhe Julieta, që është një tragjedi. E vepja ndryshime se këtu jemi në komedi, mundohemi të jemi më qesharak dhe që përcjellim ke njerëzit pak më shumë humor. Edhe pse jeton e punon në Greqi prej vitesh, kontaktet me kolegët e miq në Shqipëri nuk i ka shkëputur asnjëherë. Nuk i kam ndërprer asnjëherë kontaktet, edhe me kolegët, po dhe me teatrin, pavarësisht se unë vetë fizikisht nuk kam qenë këtu, por me mendje dhe me shpirt gjithmonë jam këtu. Një rol tjetër nëse i propozoj të riktheheni në skenë shqiptare? Po pse jo, sigurisht. Qofse kam kohën dhe gjej mundësinë, domethënë që të jem i lirë nga ndej, sigurisht që po, me gjithë qef. Zeka pas realizimit të rolit të tij më të fundit, Princit e ëndra një natë vere, që bashkëpunoi me koreografin Arian Sukniqi, i ka dhënë jetë një sër rolesh klasike, neoklasike dhe moderne, ku mund të përmendim Romeon te Romeo e Julieta, rolin e Gjonit te Zorba, Mozartin e shumë balete të tjera në skenat më prestigjioze të botës.